Rruga Arbërit vazhdon të glabëroj fonde publike përmes tenderave të dyshim të autoritetit rrugor shqiptar, projekti I cili është dhënë me një kontratë koncesionare PPP nga kompania Gjoka Construction deri tani, është parashikuar të kushtoj 311 milion euro. ARRSH I drejtuar nga Evis Berberi I besuar I ministres Belinda Balluku ka shtuar dy tendera të tjerë me vlerë gati 20 milion euro për rivitalizim të skarpateve të faqeve të malit në gjurmën ku kalon rruga. Me pak fjalë, autoriteti rrugor shqiptar ka menduar të çlirojë nga këto kosto koncesionarin Gjoka Construction duke kontraktuar punime shtesë jashtë kontratës së koncesionit. Por nuk mbaron këtu pasi edhe vetë dy tendrat e ARRSH nuk kanë shkuar të ofertat më të leverdishme. Në garën për kontratën për sistemin e skarpateve, për në shkallën e Tujanit, fitues është shpallur bashkimi operatorëve kryesuar nga Ante Group dhe Ferro Beton dhe Construction Co. me një ofertë prej 1.11 miliard lekësh ose 9.5 milion euro, ndërkohë që është skualifikuar oferta më e mirë prej rreth 1 miliard lek ose 9 milion euro dhënë nga një bashkim tjetër operatorësh kryesuar nga BE IS SHPK. E njëjta skemë edhe me tenderin për sistemimin e skarpateve në plan I bardh, ku fituese është shpallur oferta prej 1 miliard e 146 milion lek ose rreth 9.7 milion euro dhënë nga bashkimi operatorëve kryesuar nga Selami SHPK, ndërkohë që bashkimi operatorëve me në krye kompaninë Curri pati ofruar 1.1 miliard lek ose 9.3 milion euro. Diferenca është 500.000 euro në tenderin e parë dhe 400.000 euro në tenderin e dytë. Kështu përveç koncesionit 311 milion euro, taksa paguesit duhet të paguajnë edhe 20 milion euro në dy tendera abuziv. Ndërtimi I rrugës ndërkohë nuk ka shkuar sipas parashikimeve dhe është funksionale pjesërisht dhe inaugurimi I saj është shtyrë disa herë. Deri në mesin e këtij viti qeveria kishte financuar rreth 27% të investimit, ndërsa koncesionari është në presion për të përfunduar së më parë tunelin e Murrizit, që është edhe pjesa e rrugës ku ka pasur probleme të projektimit dhe punimet janë zvarritur.